Një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur mes ditën e sotme në një pikë karburanti në portës të Fierit. Mësohet se ka shpërthyer një cistern gazi si pasojë një shkëndije të shkaktuar gjatë mbushjes së një bombule gazi. Nga shpërthimi, nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme të shumta materiale. Sipas informacioneve të marra nga zjarfiksja Fier, nëse cisterna e cila ka një kapacitet 300 ml gaz do të ishte mbushur plot, atëherë pasojat do të ishin shumë të mëdha. Ndërsa pronari i karburantit Sokol Meçe në një prononcim për Report Televizion është prehur se flakët e zjarrit ishin neutralizuar në kohë nga puntori, por ndërhyrja e forcave zjarfikse ka vënë nën kontroll situatën. Shkaku ishte ndezja një elektromotori. Zhe. Në punë sipër nxehet edhe undesë elektromotori, që edhe nuk parashikohet ajo. Ndërsa masat ne e kishim marrë sepse e kishim të gjitha ato mjetet e fiksjes, si fikse dore 15 kilshe, 25 kilshe, siç duheshin, gjithashtu dhe hidrantin e kishim aty, të cilat u vënë menjëherë në funksionim. Lajmëroi edhe zjarfiksen, ndërkohë që vjen zjarfiksja, ai e kishte fikur çdo gjë, edhe zjarfiksa ndihmoi. Kishte ndonjë shpërthim të madh sepse po të ishe shpërthim të madh, do të ishe bërë dëmë të madh. Aty dëmë vetëm Sallamarin ai ditë që ishin aty afër. Edhe s'kishte asgjë, as hidrant në njerëz, asnjë gjë fare, lëndime më të vogla. Banorët e zonës ku ka ndodhur shpërthimi u shprehen se janë trembushur dhe se dëmet janë mjaft të mëdha. Porta hapur këtu është, porta hapur është lart. Dyre dritare janë thyer të tëra. Është pia hapur. Ç'a dëmë me? Dëmet janë që duket. Grupi hetimor ka punuar për zbardhjen e plot të ngjarjes.